flasim me personazhet e njerëzve të fatë, pra si zhvillohen jetët e tyre? Personazhet e njerëzve të fatë, fatmirësisht, zhvillohen në një epokë tjetër, por në atë dimension dhe me atë gjërësi që ishin edhe në serialin e parë. Kuptohet që kanë ndryshuar, sepse kanë ndryshuar jetët e tyre, kanë ndryshuar moshët e tyre, kanë ndryshuar gjithçka. Për shembull, flasim për Enin. Eni, për shembull, tashmë është grua e martuar me dy fëmijë. Kështu që, domosdoshmërisht, unë jam bërdaj. Po, ama ti nuk je martuar. Jo, nuk jam martuar. Je në kërkim të dashurisë. Në kërkim të dashurisë akoma. Në kërkim të dashurisë. Kam 20 e ca vjet në kërkim të dashurisë. Ku kam më bukur se ti? Po, aty shumë vajza, shumë aktore vajza, duke që të vinin rrotull në film. Gatraj, nuk e di se çfarë ndodh. Ndërkohë, gjë kryesore është që Flori është ekstraduar nga jashtë, ndodhet në burg. Dhe aty fillon gjithë intriga e gjithë filmi, gjithë ngjarjet. Po ishte djali i mirë, tashmë. Djali i mirë, po thjesht rëshiti këmbë. Kështu që Flori vjen, le të themi, me një situatë vështirë që fillim. Nuk është se Flori është një personazh negativ tashmë, por ka ndodhur disa gjërat, histori ngjarje ndryshme. Flori ka qenë histori të ndryshme në të cilat Flori ka qenë dëshmitar. Dhe duke qenë se ka qenë dëshmitar, është implikuar në një lloj mënyre pa dashje në këtë. Florin e gjejmë përsëri në burg. Domethënë kemi lënë në burg, e gjejmë përsëri në burg, por ka një ekstradim në një mënyrë tjetër. Ka një arratisje të tij nga më parë dhe filmin e nisim përsëri me ekstradimin dhe me Florin në burg. Këtu hapen linjat e tjera që rikthimi, hapen linjat e filmit të cilat ndahen në disa linja, siç mbetet prap familja, grupi kriminal, burgu, policia që është me Dajen, dhe hapim shumë linja dhe pikat e tjera për t'i lënë rrugë dhe vazhdimit këtit filmi. Domethënë këtu është një prezantim, një tablo dhe e vazhdimit të serialit në pas. Pra, le të themi linja kryesore është ajo e Florit, po ndërkohë me personazhet e Florit, kanë edhe ata jetën e tyre, po, edhe të tjerët, Florit, Enit, Erës, domethënë, në film është përsëri Daja, janë këto dhe hapen linjat, siç ua shpjegova më tej, ka jetë të çdo grup ka linjën e tij. Po, po. Që janë të zhvilluara brenda filmit, prandaj edhe filmi është pak i gjatë, 1 orë 55 minuta. Po, duke qenë një film në momentin që Flori ishte lënë pezull, duhesh e sqaruar. Duhesh e sqaruar, se kanë kaluar 20 vite, nuk mund ta gjeni Flori 20 vite para. Natyrisht duhesh në. Dhe disa prej këtyre grupeve sillen në një bosht nëpërmjet personazhit të Florit. Sepse janë disa prej grupeve të cilat rrjedhimisht çojnë ujë tek një personazh. Është qartë. Ndërkohë emrat e aktorëve aty shoh që Viktor Xhusti, ëh? Kryeson grupin kriminal Viktor Xhusti është negativ. Artur Gorishti pozitiv. Shoku burgut Benit, ja shok burgu. Nuk ka dorë. Ndihmon shumë. Ndërta liçen pash aty dhe ai ishte. Prapë është grupi kriminal me Viktor Xhusti. Po, ai ka bërë që nga Alfred Rebicka. Po, Daja. Daja, prokurori. Prokurori se ka shumë. Nevina Shtylla për dashuri u fol aty, ka ndonjë gjë me Nevinën aty apo jo? Po, pak. Elëm grupi. Histori dashurie.